Nëse kryeministri Kosovës Albin Kurti refuzon planin gjerman, atëherë Moska do të jetë lumtur, ishte ky një konstatim i juristit Kreshnik Spahiu. Në një intervistë për Euronews Albania, ai tha se nëse Kurti nuk pranon propozimet e amerikanëve, gjermanëve dhe francezëve, atëherë mbetet të presë plane nga Rusia e Kina. Albin Kurti ka deklaruar se mund të kërkojë ç’të duan, por nuk ka normalizim pa siguri të Kosovës. Tani sigurin kujt ja kërkon, sepse nga një anë Albin Kurti doli dhe tha nuk lejoj që KFOR-it ta kontrolloj veriun sepse është policia e Kosovës që kontrollon veriun. Tani nëse ka policinë e Kosovës, garantoje vetë sigurinë. E dyta, nuk ka lojë në dy porta, edhe nuk duan që KFOR-it i kontrolloj veriun, edhe mirëpritën forcat e NATO-s në veri dhe thua çoni sa më shumë. Po mirë ushtarët, për çfarë do t'i çojnë këta në Kosovë, NATO dhe KFOR-it, kur ti nuk i aq mikpritës me ndikimin e KFOR-it në veri? Po e zem teorikisht, sikur e rrezoi projektin franko-gjerman Albin Kurti, kush është plani B? Do të ketë një projekt ruso-kinez që të pranoj Albin Kurti, se ky plan vetë amerikanëve, gjermanëve dhe francezëve i bënaze u shpres Spahiu.